Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë së ardhë. Tani videore për gemi, mirë së ardhë shqipe. Tani loj e re që quhet. Jam shumë i gëzuar shqipe dhe me nxis po pres. Mja nis me lujt këtë beta të lojës Hello Neighbor 2. Fjalla beta shqipe i bjen që nuk është dollë komplet, edhe nuk është loja procesi final i lojës qështu. Dhe me thonë, kjo lojë shqipe Hello Neighbor 2 ka me dalë me 6 dhjetor 2022. Dhe me thonë, në fund këti vitit, gati këtë hina në 2023, gati para se me hi. Dhe me thonë që atër ka me dalë kjo lojë, mirë po, kush e porosit këtë lojën ma herët, për shembull, unë e kom porosit këtë lojën dje, e kom porosit ma herët. Qaj që e porosit këtë lojën që e pën prejorën e ma herët, dhe me thonë, ja japin beta me provu, playtest. Një test ja japin me provu, se qysh ka më do kloja. Mirë po, nuk ka që ky procesi final, edhe njerë për thëmë. Dhe me thonë, kanë me regullu deri atë herë, kanë me bo alo matë mirë grafikën, alo matë mirë njerëzit, alo ma shumë detaje, këshu me rad. Mirë po, ne shqipe paka shumë kena me shku, me këshu që tu, që është edhe si demo kjo, që shqy thash, Hello Neighbor 2 shqipe, është loja ma e re, shpërse këte njifni Hello Neighbor, atë këshin, është ma e reja, Hello Neighbor 2 shqipe. Kështu që është shumë interesant edhe janismi. Let's go. Okej, dikush po dalë me yp lartë në shtall. Okej, i kam bit kamera atje lartë. Si që pëshini, shqipe i kam bit kamera atje lartë. Që ose shikojmë për qëtu i kam bit kamera atje lartë. Dhe me thonë shqipe mdokët që këj personi, që këj burim mdokët jëm une, a e manin me të Hello Neighbor nishi që jem ko një vogël me kapel. E tash ku kom bon pak ma i moqëm, më pas ka ndryshu ftyra. Okej, që shpëshini shqipe ko një super grafik, që ma në kalzan qëtu. Okej, po në kalëzëm për këtë zogin që e ko kjo këjshia shqipe, e ko që të farë zogin me njërë blu që bën kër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 
me qitë në foto, po thotë, për mos me të kapë kjo. Sa, kur ta shevesh e qatë foto, okej. Okay. Do qipe për me shku me marrë na qatë kamerën atë i lartë që më ka jetë. Okej, është pak na duhet një... Na duhet një diçka aty për me mujtë me qelë këto. Ose jo, më mujtë na qështu, që ku ka një qelës. Okej, okay, e marrëm që qelësin. Dalëm jashtë tash. Edhe këshyrë me hopëm qëtu. Tash mirë, ke hapëm dhejën shqipe. Okej, okay, ullëm kryt. Edhe tash do të më shku siper. Okej. Okay. Ecum. Edhe kërcejnë edhe këtu. Hapëm dritarin me dur. Edhe ja ku është kamera. Ja ku është kamera ime shqipe. Që kjo është kamera që u mirë pinaltit, që të kështu june. E morëm ka dalë këtë kamerën. Okej, okay. E tash apet kësejnë apusht. Opa. Okej. Okay. Edhe e hapëm. Okej, okay, jo, këtu e hopëm qëtu. Okej, okay, a po qipe që aje surra, që aje farë. Shikën e ku e kom qitë në foto, që kjo është zogu e ati kojshis. Onë shumë i keq. Okej, okay, ta shka kina. Oh! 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 Surra! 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 Okej, okej, okej. Okej. Okay. A ka ik pi pushtit? Okej, okay, pëse që ka ik, kësej na pusht? Këtu i brenda, mu në këm këtë kamirën, muj me këtë kamirën. Huh. Oh, ku këm konë të po ondër, shqipe. Pas kam qenë duke parë ondër, e që ato, oh, gjithë ta kofë i pës ka pi, hey, për mos me nëzonë gjume. Që kjo djallë, që kjo burë shqipe ko ka qaj i njajnë të me kapel, api kujtot, ku e më konë aty i vogël, sa u pës na plak, e qyre, hey, u pës na po në kua, dhe në pës na, oh, zët, sa shvetë për shkën kua.
Edhe jam të vëzit që petash me një furgon të timin. Edhe rruga ku ka e mbyllt. Wow, e, qëfar grafik po sa kjo Hello Neighbor 2-shi. Oh, sa njerës po mungaj, shikon e shipe në për këta banderet, në për këta... Oh, ki që policia. Oh! Ok, kjo është një inspektor, detektiv. Hetus. Ok, u përshet është të shpja jam e shipe që jetaj të kjo logja. Mirë po shumë fmi, po s'kan humb. A pishini dhe me thonë shumë fmi, po s'kan humb. Në përbandira i kanë që ato kanë orë policia të shtëpia e kojshis. Me këshyrë ku ka shku këta fmin. Ej, se fmin ka nuk shipe, ok. Mbërritem shipe të shpja jam e. Tash, që tu brenda është dhoma jam e mirë po sun muj me hinë se është e kojshdume. Me dros. Shikane shipe, gjitha letra, shikane gjitha postera këtu të fmive që kanë humbë. Që t'i pusht shipe, qërën e që t'i pusht, ka nërë policia, e, dhe me thonë, që t'i pusht, a jenë t'u e po. Oke, okay. Që ka duhet shipe na me po tash, është, shikare shipe, a jenë t'u e po, ku përna qëtë këtë kojshin. Dhe me thonë, policia e ka shkrujt, ose jo unë në fakte pas në shkrujt, që kojshia ka diçka të bëjë me qëta që kanë humbë, me qëta djemët, edhe që ke vojë. Dhe me thonë, dy djemë e një vojzë. Kojshia ka diçka, se, adi, kojshia ka diçka. Ok, ku duhet shipe na me shku tash, onsh kena me shku të pusht. Kena me shku të shpia e policis. Dhe me thonë, jo shpia policis, po policia ka orë aty me hetu. Onsh ka qenë ish shtëpia e kojshis, ati, ati burë të keq. Ok, që duhet shipe onsh, e na tash duhet shipe me hop dire në policis. Që tu onsh dryni i policis, dhe me thonë dires. E dryni në policis, kjerët policis e ka policia brenda. E nga shkyra shqipe ka dalë të policia brenda dhe e kohë e për mas. E kohë qelësin mas gjepit. Qyre, shikane, shikane. Ok. E kohë, a e pojtë kohë e pat qelësin. E kohë qelësin mas shpinës. Kohë e kohë qelësin shqipe mas. Ok, jena mor qelësin. Ja kena mor qelësin. Tash e hopëm drynin. Qa ashtu e hopëm dirën. E morëm që të donat. Kjo është shqipe një loj kifle. Që kome na vyt. Që që kjo donat. Kruf, ne. Që që e peshtina në qond. E adhe shqipe tash pe bojna alarmin e policis. Vesh pak. Aha, okej. Okay. A na vyn më të të shka. Jo. Pe bojna shqipe alarmin e policis. Ku të vjen kjo e, policia me këshyrë për jashta, unë e hi brenda. Okej. Okay. Duhet shqipe tash me shku mas shpis. Me shku e kongsh dhe me thonë shpia dira tjetër, hyna këtu brenda. E adhe që ku e ka dirën. Që që kjo është dira shqipe për me shku në pëdrum. Duhet me shku në pëdrum në atë pusht. Okej. Okay. Kena shku në pëdrum. Edhe këtu në pëdrum shqipe në të e po. Onsht veni fmive ka qene që tu e kena na një pajserin. E tu e po këtë pajserin. E mora shqipe pajserin. E me pajser mu i mi hek që tu drosat. Okej, okay, na u hop dira. O, oh, që e vorri këto. Dikush e paska qenë një varë. Dikush e paska qenë një varë shqipe. Shikane shqipe, tën këta letra, krejt tjenë të fmive që kanë hube. Unë e ku marrë me këshyrë kush i ka marrë këta fmint edhe me mujtë me shpotu bilen njo ose adi këta. Okej, okay. E qësëm shqipe këton, pajsirin edhe hekum qëton. Qështë që thaj shqipe, që kjo është dhoma jeme ku unë e flenë këtu. Mirë po e ku më gëshdu dirën pse, shoku që mos me më kitë napo dhe mua i qaj këshia i keq. Okej, okay, edhe flenë a gjumë qëtu. E pas taj shqipe, do shkojna, ta shqe o kalze ku kena me shku. Se këtë lojnë une e kum lujt pak dje. Edhe më ka pëlqy shumë, që ato kum po shqeve dhe juve mja o kalzu. E hopëm dirën tash.
kun shi jo. Shikone. Qërën e shqipëkoj shia ku kokot e që kjo ora 8 i mëngjesit. Dhe me thonë shqipë që kjo shtëpia kuqe, ku ka shtëpia e kojshis. Që dhe me thonë kojshia shqipë e ka ndru shpin. Ma i rët ka qenë të qaj shtëpia e kaltër që atje pusht. E, kër i ka kidnapu fmind, ku kanë full dhe me thonë njerëzë që aty jenë kidnapu, a i ka ik pje të aja shpia, ka ik horë qëtu. E kërkush nuk pe di që ky është qëtu, edhe nuk pe di se kush i ka kidnapu, policia nuk e di që ky i ka kidnapu se s'kan argumente, si ja kanë po fmin që ky i ka kop fmin, të adi. Dhe me thënë, une e posh, e une e një këto, se na kena pos punët edhe të hellën e bërnishi, me to. Ok, shkëna shqipet e që kjo furagjikja, apo buk pjekësja, on shfemër, që pjek buk, apo krof në nërmal, edhe një të e posh shqipet që aty e ka një qelc në lojt simitit. Dhe me thënë lojt bukës që e ka marru, jenë të e po duhet mja moru në kësoj kruës që ato, mi po që mja moru më është duhet mos me na po kjo neve që po hyna brenda se nuk na lejën. Oke, që kjo është fura shqipe ku kja i pjek bukët, kruës, në të kretë gjonat. Ja moru me që du këtë lockpikin për me mujt me qilë që të senën. E tash i bina që soj orës. Oke, kena kurdis që të sahatin. E kena kurdis sahatin, tash sahatin bën drrrr, kje shkën brenda, unë e muj me hinë që aty ku është aja, se su mlaja për nërshe. Oke, e prejsem tash disat i kje piktu. Qe, qësh përshjet është ti bën sahati? Kje përshjen me këshirë sahatin tash. Oke, e unë tash shqipe kapi këto edhe. E marrë tani këtë qelëzin, është si loj, që që thash, është si mitë për në loj qelëzin, që në thonë. E tash kjo shqipe, kjo qelëzin në vyrë neve për ndo këtë për me shkue të kati i... Vesh pak, të këshurim ndo këtë më skina të kati soj naltë, me shkue. Vesh pak se për në nëzën kjesë, onë shumë e kjelë që shqipe. Onë të ardhë për pjetë? Oke, jo. Oh! Po. Oke. E du të me pos kujtes pisoj që pëse mundet me na kopë që përshkën apet të pusht. Okej. Ta këshurit që kjo që kjo qecja onsh për që të dirën që tu. Për që ta... O, më ka po! Okej, u fshima që tu të që kjo. Që tu kominj që tu këtin se mësu në më kopë kjo. Okej. Dhe me thonë, okej, nuk onsh kjo qecja për që ta, okej, në regull. Atër e mojnë a këto onsh për të tërkun. Mirë. Na shqipetash iku për këti venit, edhe shkojna. Kena me shku shqipena tash të shtëpia e një plokit, kuaj ploki marën gjona prej drumit. Dhe me thonë shqipet e kje shtëpia e policit këtu ku është, kjo nuk kena këtu moqa me lyp. Na do qipet me shku tash të shtëpia e një pënturit, një plokit që bën drum. Dhe me thonë pi drumit e marën për shemol një qenë, një peshk. E na duhet shqipe që tu me marrë një peshk pi drunit. Se kome na maru, kome na udosh për te shtëpia e ati mësusit, e ati kojshiz, për me mujt me marrë një senë, sa e shkët me mekanizëm. E që tu shqipe është një letër që ja kanë lonë njerëzit porosi, i kanë thonë me ma maru mu një peshk pi drunit. Ua më ka po! Ua më ka po! O, me lovash këpë gjunë! O! O, më ka të gjujtë! Jënë të e po shqipe këtë gjunë me lovoqkë. Jënë të e po? Qy. O, është një plakë shqipe shumë i kërë që në qësë të shakë ju ty të me thonë gjunë me që si senë, o, bura, atës... Gjunë me lovoqkë edhe të kopë, kështu pi ofër me bo me të posë. Okej, qështë ju thashë shqipe që të letrën, na duhet me shkuet të pëdrumi i këso shpisë, edhe mja vendos letrën të aja tavullinë ku kjo punën. Oke, shkojnë ashtë shqipe pra të podrumi. Që kjo plokë ja petë është. Të janisëm shqipe me lujtë pak ma fort. Qa është të hyna këti në shpia, jënë shtona njekë mbro patash. Na shkojnë atë e pusht. Edhe shkojnë atë e podrumi. Që e ka podrumin. Oke, më ka po. Oke, janë të mnjekë. Jo, oke, ta është vjen të pushaj. Mirë. Që tu shqipon është tavullina ku kjo punën, e na qëtë letrën nja lona që tu. E ullë nja që tu, mësme nga po kjo.
E ky tash shipe e marrën një peshk pi drumit, qysh peshen letër. Apo kuptani, dhe më thonë letër për shkruun me ja marru një peshk pi drumit. E qatë peshkun na du na me marrë, na vynë qaj kryte peshkut. Amo është drun, jo peshku një me, drun, më të formë të peshkut. Tash e presum, desa ky ti vinë ato menja vetë, desa t'ja nise, sa të ditë mas pojë qa me bon, është të mlypë mu. Endë është duke që tash, on të dojsh me bon, është të këshyrë me maru, na e na fshe që tu shqipet, të që ky veni se me bo me na po, që on është tu e maru shqipet, e ka maru peshkun, e ka maru peshkun, okej? Okay? Duhet mja po që shtu, për me mujt mja kop na peshkun që aty, apo kuptane? Që ata shky përshkën për pjet, ky përshkën për pjet na mujna mja mor peshkun. O shumë e thjesht, a një të e poshqime. Ja ku mor peshkun, e kam dur, dhe vendosëm të këqonta, që ku e kam peshkun. Dhe me thonë, ky qilësi i policis, nuk na vynë shqipe mom neve mdukot. Ky qilësi i policis, ade? Kjo është vetëm për të kjerë i policisë, kështu që mujna me gjujtë qëtu, se s'na vynë. Ti të shka këta tjera të ketë na vynë, okej? Okay? Na shqipetash duhet me ikë ja shpisë, se kjo ka vetëm këtu. Ikum, dalëm jashtë, s'kena mo të kjo qa me botë të kjo ploki. E ta shqipe na shkojna te Kojshia. O, zëtë shumë jam të frisur se Kojshia është shqipe maj ketë se këta. Kojshia shqipe është gjithmonë më majkesi se këta. Ky ploki është i frikshëm. Mirë po sen nuk është sen se këta që është Kojshia ta shqipe. Është më shpejt se këta edhe më taktiko. Dhe me thonë, jo benif një ketë ku shonë kjo Kojshia, kjo i keqe. Edhe komen au do shqipe të që kjo gruja me morë një kryte dirët. Që që kena morë kryte peshkut, du të me morë edhe kryte dirët. Kene me kuptu lojen ka funë që shkon. Mirë. Na që okej, okay, që tu s'mujna me hi, se e ka të gozhdu me, që tu duhet me i shqipe. Vesh pak, a jo, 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 jo. Për me i këtu brenda të Kojshia na vynë një qels. Na vynë një qels, ku atë qelsi na kena me shku me morë të një vill. Onsht një bur tjetër këtu. Dhe me thonë villa onsht, që tu diku, ofër kësaj, ofër këti onsht, ofër Kojshis. Onsht një vill. E modhe, te që ajo villa, aty onsht një person tjetër. Onsht një, që po dhjone, një person tjetër. Që ky, edhe ky personën shqipe e ka një kryje tarushës, tariut, që na vinë, na duen shqipe tre kuka. Kuka peshkut, kuka ariut edhe kuka derit. Kukën e ariut e kena të ky, të kjo villa, e ato derit e kena taj e buk pjekësia, dhe me thonë taj e që po bën buka të poshtë e furra, e kena kryte derit. E tash po hina këtu brenda, e shushin të e poshtë që ajo skulptura, on shqilësi, që neve komen au dosht të aj Kojshia taj e dira aty poshtë, du të me posë kujtës se është një qen. është një qen i vogël, okej. Opa, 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 bubi, bubi, okej. Duhet që shtu shqipe me kësy, mës me narro kjo qeni. Okej. Që shenë të e po shqipe kje skulptura të dora e ko qelësi, na jenë të e po, na hypëm që shtu, mës me narro kjo qeni. A, qeni, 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 qeni. Okej. E tash e kina shqipe këtë qelësin, e me këtë qelësi shkojnë ata e dira poshtë të ky, të dera e Kojshis. E edhe shkojnë aty poshtë e hopëm edhe hina brenda. Kur hina shqipe brenda, unë shtëpia shumë e modhe i këtina, edhe unë shtëpia maj frikshme, që e unë e kumpo në jerë. Unë shumë e frikshme, edhe ky është vetën aty. Edhe ka kidnapu një njeri. Okej, qështu shkojnë aty poshtë, hina qështu. Edhe që të po, shqipen të e po, të kja pikturave shpo në kalzën neve që du të me shko me morë qilësin. Te skulptura. A jeto e po. Që kjetë kalëzëm që shumë me qelësin, a mu nuk kumë shku me marë qelësin, para vaktet, se e kumë ditë. Mirë, e hopëm shqipet këto, ky qelësi më duko që na vynë halo, kështu që peshtina këtu, e ta shqipe, u! Oh! Që aty ku ka konë? Që aty ku ka konë? Më ka po? Mirë për nuk më ka po, kështu poster. Që shme thonë, më ka po pak, që shme thonë? Okej. Okay. Dalëm shqipe jashtë. E hopëm dirën. Edhe shkojnë asipër. Shkojnë asipër. Morëmi që të pajsirin. Edhe shqipe i hekmi që të drasat qëto.
Ma shpejt sa s'na ka orë kojshia. Hape dirën, bëllë dirën. Okej. E si qeni të e po shqipe? Mësë të orë dhaj. Mësë të orë. Okej, jam fshit që të po është, oz... No, më ka po. Okej, okay, ta provojnë edhe njerë. Shkojnë e shpejt. Oh, zët. Ta prezëm apo vjen kë këtu apet. Mirë, dhe me thonë që i përqysh që thash që tu brenda duhet mi vendus tre kukat kofsheve. Dhe me thonë pishkun e komune. Që që e morë mi shqipe pishkun. Që e ku morë. E morë mi pishkun. Vesh të vesh të ambyllit dirin. Edhe e vendus mi që tu. A i toj po. Dhe me thonë pastaj na vyn derri, që tu derri jegër. Edhe na vyn ariu, shikane, ariu. Për me mujt me na hop, që të senën, që kjo do na hopët për neve. E kjo është si loj që shmanon ekri, që e kop tavonin, atë natë drynin e tavonin, atë farë si, si dhëm, që është, me kop me hop tavonin. E që aty lartë të është, dhe me thonë qaj, që e ka kitë na puky. Okej, okay. Dhe me thonë shqipe ne... Se më dukët. Okej, okay, dhe me thonë shqipe, neve tash na vyn edhe kuka e derrit. Kuka derrit kena me shku taj e buk pjekës, ja? Edhe kena... që shpi pjerë vetit, shu blok. Kena me shku taj e shqipe, edhe që ajo e ko dhe me thonë kryte derrit, taj e buk pjekës, ja? Kështu që shkojnë atash me njerë, vesh, ta kështu i dal ka dal, me mujt me dal piktu, ta qenë spajseri ndur, pajseri shqipe na vyn, o vlo. Nëjës, po muj me besu. Oke, okay, nëjës, ashtu kështu kum pos për me dol jashtë. Mirë, umë qiti kjo jashtë mu. Mirë, falem derit. Ashtu kështu kum pos me dol jashtë. Nadi, mirë, shkën a t'ja fusëm gjumë. Sepse u bon not. Notën shqipe nuk është mirë të kjo loja me nëjës shumë jashtë. Sepse notën del ajo par sorë. Ajo far plumi me atë ka qepin. Shmi thonë. Shë që është ma mirë ditën me shku. Edhe ma mirë sheh. Edhe ma letë e ki për me punu, adhe. Ta shqipe kena me shku të aja që i pjek bukët, apo krofnët, kiflët. Edhe që tu kje e ko kryte e dirit. Dhe me thonë, që e kun është kjo? Duhet me hinë shpejt, më s'na she. On të orë për pjetë. Okej, okay, në ka po. Mirë. Oke, okay, nuk pe hop. Nuk pe hop ky, nuk koka ky qelësi vet. Oke. Okay. Oke. Okay. Nuk koka shipe ky qelësi vet. E na shipe ta shkojnë apet të këshia. Shkojnë atë një dirë poshtë. Nduko se të qaj e dira poshtë ky e koe. Dhe me thonë qaton që shi thash. Shkojnë atë të këshia. Edhe ky në shipe një ndërma qëtirve. Ate. Sen nuk ju friksojna. Sen nuk ju friksojna aty në tjerve. Qa ju friksojna këti. Okej, okay. Ta shqipe e morëm këtë qilësin. Shpar. Okej, okay. Të fshina që tu. Okej, okay, qatë drynin shqipe që aty, qatë drynin duhet. Më ka po, a? Okej, okay, ja kena hek drynin. Ja kena hek drynin. Okej, okay. Ja kena hek drynin shqipe. Ja kena hek drynin. A i të e po shqipe. Se jem a bit kreto, vlone, thashtë e buk pjekësja. Amo, në fakt shqipe që ke senja që tu në shfrizi. Frigoriferi. Sa i frikshëm. O, sa i frikshëm, o vlo. Ok. Ok, unë e pos në morë shqipe gabim. Nuk kuka ta jo, që pjek buk.
Po më do këtë jem abit se taja që pjek buka ja na jep Chelsea. E Chelsea on shte ky. Dhe me thonë të ky këtu brenda. Që kjo është një loj frizi, okej okay. E hopëm dirën. Që shqip e kryt e dirët. E morëm kryt e dirët. Edhe ky Chelsea shqip e nuk na vyd mo. Që ky Chelsea mujna me gjujt se nuk na vyd ky mo. O, tash ky vjen apet të pusht. A qaj bona vetit. Nuk u desh me gjujt që tu. U desh me prit. Me gjujt ma vun. Dolum jasht. Më shpal, dolum jasht piknina. Okej okay. Ta shë kam shqip e kryt e dirit. E këtë kryt e dirit. Kryt e dirit shqip e. Shkojna me vendus të dhoma nalt. Ku e vendusëm kryt e peshkut. Okej okay? E kjo tash kjo përshkën që aty ishala. E mirë, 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 mirë. Mirë. Unë shkoj shqip e shpet lart. Shkoj shpet lart. Lart. Një që të brenda. E vendusë kryt e dirit. Qa shtu? O zët, o zët. Okej okay. Dhe me thonë shqipe tash na. Neve shqipe na ka jet tash edhe një kok. Vesh koka e Ariut. Kokën e Ariut e kena tek ajo villa. Tash kena me bom misionin e fundit e villa. Edhe kena marrë këtu për sfundjer. Mirë. E tash shqipe na të kena kujdes dolu mi pishpis këtina. Vesh mos të nashe. Se më thonë që tu over. Ose mujna, mujna dhe tritorin me hop. Edhe mujna me kësy. Qa është to? Okej okay. Mirë, ta shqipe na shkojna të shtëpia të villa. Vesh pak, që kjo qelë si malë nuk më vynë, më mujna me gjujt që aty. Ah, okej, okay. Te kjo villa shqipe në shvesh një person brenda. Edhe në shumë i shpejt, shumë i keq, shumë i shpëti. Okej, okay. Hypum që shtu. Okej, okay, mës nga kopë kjo qeni o burë, okej okay. Vrapujna shqipe mës nga rokë qeni. Okej okay. Na tu qipe tash me shkue të shtëpia këti brenda. Mujna me hinje ka dera. O, zilja po, bën, okej okay. Qyaja tje kohën. Okej okay. Do qipe na tash. Mu më shif që tu. Do që tu mu më shif. Push kësaj. E shipe tash. Ku është koka e Ariut. Tash të ja kalzaj mas pari ku është koka e Ariut. Para se me bon ato. Koka Ariut që për është e kati dyti këti. Që të me thonë është e që kje dhoma. Shikana apo muni me vrej të shtrati. Që ne, që ne të shtrati aty nalë. Që me të kalëtër. E të shtrati këti është dira në bëllë. Së mujna me hi. Op. E dhe me thonë na shqipe mujna me hi në të ky. Kur shkoj na poshtë edhe ja vendosëm një cedit gjumit. E ky me atë cedin e gjumit i vjen gjumi. A din edhe shkën këtu në altë. Vjen për me fjet. E kur të flenë kjo e qelë dirën. Së është dira vetë. Okej okay. Qëkojnë atë natash posht. Okej okay. Mujna edhe qen, piqenina mishku. Mirë. Qëkojnë atë shqipe posht. O oh, jo, cedeja është në altë. CD-ja është... Ku është mërë? Ku e ka mërë e CD-në? Ku e ka me një vend që tu... Aha, okej okay. O, oh, su më ka kop. O, oh, pasha zotin për pak. Këtu më kop. CD-në e ka më duket. Okej, okay, nalt, nalt, nalt e ka CD-në. Qe, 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 qe. Ja kena morë CD-në, që kjo është CD-ja që e ka më dur, shqipe. Që kjo CD-ja që e kam dur, e që CD-n duhet me shku mja vendus të ajo radioni. Dhe me thonë ku është aty që po bon zhurm. E tani këto e zë gjumi. Ade. Që tash na shkojnë a pusht. Shkojnë a pusht. Edhe ja hekum këta CD-jat e tjera. Ja vendusëm që ton. Këta tjerat ja hekum. Aty. Edhe këtu. Tash i pe kena vendus CD-në e gjumit. E ky tash i pe, ku ta anin këtë muzikën, i vjen gjumi. Këshën e tash, i vjen gjumi. Edhe shkën nalt. Ajde. Që
Që shenë të e po shqipe i ka orë gjumë, që që shenë të ecë për tuk, që me zërën të ecë. Ok, onë të shku me fjet, e na ta shkojna shqipe, për pjet bash me ton, vesh nuk duhet me vrapu se na dëgjon hapat. Shikane që shpoj i brenda, i në të e po? Kena i brenda me ton. Që ku e ka shqipe këton? Ari jun. Edhe fshina, na qëtu fshina. Mës na shë. Ok. Duhet me prit. Desa del kuj jasht. E hopi dirën. Edhe dul jasht. Mazë dul kuj jasht. Na mujna shqipe me ik. Nga dritarja mujna me ik. Qashtu? E ta shqipe kena kukën e fundit. Që kjo është koka e fundit, apo kryt e fundit, që kena me vendos te aj kojshia. Edhe, ko ta vendosëm aty, na jep qatë loj shtage te kryt. Ko pastaj me aton, na neve na mujna me shku me shpëtu aj që është mbyllë në tavën. E ta shqipe ikum shqipe pikti venit, piksoj villës. Skena mo këtu qa me bon. E kena kryt për këtu. Ta shkona shqipe mas pojnë shpiteme me fjet. Për mu po ditë. Ajt, ko shi tash dvin aty atje. Ja fusëm gjumë. Edhe qomi apet, ndoshta në ora 8 më në gjesë. Tuk e disa është ora mas pari tash. Ok, shipe tash është funde. Tash kena me shku shipe te ko shia. Edhe kena me marë qatë sena që për thëmune. Edhe pastaj kena me shku lartë. Edhe kena me po se qa komendot pastaj në tavënë. A kena me mujt me shpëtu qatë përsën, apo qa komendohet? Hina qështu? Shkojna të pusht. Do të me pas kujdes, shqipe se nuk e di ku është ky. Të fshina qëtu? Të fshina qëtu dhe ta këshu i ku është ky mas pari, se sim të edi ta është pusht a nalt. A di? Se me bëmu kon ky nalt, unë kop, e me bëmu kon pusht, ma mirë i kena punt. Ok, pusht, ko ka kon. Ko ka kon pusht, kisha mujt vesh të me shku në nalt, a di? Ok, anë të dosh me hinë të qaj e dira. Ok, ka hinë të qaj e dira, në mujna shpet me shku. Edhe hinë këtu ma shpet. E morëm shqipe këtë kryte ariut. Edhe shikëne. Shikëne kërët në hapa ta që ke senja, shikëne. Ok, e kena morë shqipe. Që të lësht toge. Vita shqipe më sotorë këtu në altë unë. E kena morë shqipe këtë lësht togën. E ta shbe këtë shtogën shkënat e tavoni edhe e këshyrëm e hapëm ato. Êshtë të këshuaj ku është kjoj. Oke, që shpëshjet, kjoj koka poshtë. Na shpëshkoj na, tavoni është, që tu, që ku është. Na u hapë dire për në tavon, që kjoj djali, që kjoj djali. Uoooo! Na u shfaqë tjetër kush! Dhe me thënë, unë erda shqipe me shpëtuat djallin, a e po atë aty që shqytok hi ati, mirë po na dull tjetër kush, na dull ajo sora ndokot, a mu ma e modhe. Që dhe me thënë shqipe, që tu është fundi i kësoj betës, që dhe me thënë po shkrun to be continued, që tu ko me vazhdu. E kjo luaj shqipe ko me vazhdu në 6 djetor, 2022, dhe me thënë mas gjys viti, ko me doll kjo luaj komplet. Mirë po une, e kena luaj qëtë betën që shqytash, mi o kalzo juve se qysh ko mu konë. Mirë po kjo është vetëm pak. Kanë me nrej që alo luer. Mirë po shqipën qëtë video po kom qëtë nga juve. Me morë shumë lojka. Krejt që me tregu që po e pritni me padurim lojen komplet kësoj Hello Neighbor 2-shit. Kalzën e vitin me lojka. Komentëni apo e pritni me padurim. Edhe që është ma modha mësë arreni me po subscribe. Deve dhe në radhe zoti rujt ju dhash pasoj i falëtojmë të shumë të gjithë mënet e njëri. Mirë po afshim, do shimi shumë shpejt. Në video të radhë shimin. Mirë po afshim.